pas efekt të madh në trajnimin e arsimtarve, edhe kjo efekt është parë. Unë si drejtori i shkollës kam ujtë me i pa më nëherë me ndryshimin e tyre të metodave për implementimin e mësimit, gjithësisht për implementimin e kësaj metode në procesin e mësimit, por një efekt i tillë është parë edhe tek nxënësit në aspektin e gjithë përfshirjes sociale të arsimit profesional në shkollën tonë. Për donacionin edhe Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, për donacionin që kanë dhënë për rregullimin apo themelimin e dhomës të punës për përfshirjet gjithë sociale dhe në arsimin profesional në shkollën tonë, e cila dhomë kryesisht është e dedikuar për kategori të veçanta të njerëzve me nxënës me aftësi të kufizuara, por njëkohësisht edhe për të gjithë nxënësit të tjerë që kanë nevojë të punojnë edhe para orarit edhe pas orarit të punës, të përfshijë këto edhe punën që bën rinia e shkollës sonë. Çmimi është 20 euro, herë 16% thuaj për 100, dhe 320 thuaj për 100, barabartë me pikë. I think school is the way to the success. Teachers are really great and I can share my opinion with all of them. School is second house for students. School is the best place to get a beautiful friend. Kjo është tremna ndihmon që së cilë gjithë të ashpëri me nëtimin e vetë. I like shopping because I like new clothes. I like shopping because I want to go to buy things. I like shopping because I like to go and shop and to buy some clothes. I don't like shopping because I don't want to spend. Metoda kështë një metodë të mjaftë mirë sepse zhvillohet në mësimin në mënyrë të ofër dhe bashkëpunëse. How many TV series has he made? Jamie Oliver has made 5 TV series. How many books has he read? He has written several books. How many live shows does he do a year? He does around 20 live shows a year. How much does he earn cooking at his farm? Zënje pa dallim gjinie, kulture, etniciteti, race etj.
përdovoll, është një dosje, një dosje nxënësi ku në të shkruhet CV-ja, letra motivuese, detyrat e të dëgjuarit, të shkruarit, të folurit dhe të lexuarit. Metodet që të përfshirëse, mendoj se ka pasur një sukses shumë të mirë, e ka përdorur me nxënësit, por i kemi spjeguar edhe te kolegët tanë, mendoj që edhe ata do t'i përdorin, i kanë pranuar shumë mirë dhe kanë ndikuar pozitivisht në bashkëpunimin e nxënësve mes veti për procesin mësimor. Përfshirja e nxënësve do të thënë ka një, do të ketë sukses shumë tek nxënësit, sepse ata do të komunikojnë me zveti, do të bashkëpunojnë me zveti, që më vjen mendja se vetëm të jetë një numër pak më i vogël i nxënësve në klasë, dhe gjithë përfshirë të gjithë, dhe do të kenë sukses se cili nxënës në bashkëpunim me tjetrin. Thank you.